Luftënda e krimit të organizuar, trafikimit të lëndëve narkotike, vendosja e bashkëpunimit dhe shkëmbimi informacioneve, kanë që në fokus të takimit që efektiv të drejtorisë së kufirit në qarkun e Vlorës, kanë zhvilluar me homologët e tyre grek, ku të pranishëm ishin përfaqësues të policisë e ikumenicës, Filati Cajadës dhe Thesprotis. Ky takim, i cili ishte i pari mes palëve, u zhvillua në pikën e kalimit kufitar Qafbot në Sarand, e cila gjatë kohëve të fundit është përdorur jo pak nga trafikantë të ndryshëm, të cilët e përdorin për kalimin e lëndëve narkotike drejt shtetit grek. Drejtori rajonal i kufirit dhe migracionit për qarkun e Vlorës, Okol Çela, e ka konsideruar një domosdoshmëri këtë takim, i cili pritet të ndikojë në luftën dhe minimizimin e krimit organizuar që po zhvillohet në vijën kufitare në jug të vendit. Ne do të jemi të hapur me palën greke për të përgjigjur në kohë kërkesave. Njëkohësisht do të zgjidhim edhe ato detyrime ligjore që ka policia kufitare. Zoti drejtori ishte i hapur edhe shoqërohet nga drejtuesit kryesor, të cilët janë të mirë informuar për situatën kriminale, për problematike që kanë kufi. Ne dhe ata jemi do të bashkëpunojmë si një trup i vetëm në mënyrë që ta godasim kohë kriminalitetin. Gjatë kohëve të fundit, nga ana e policisë greke dhe kryesisht ajo e igumenicës, është sekuestruar një sasi e madhe lëndësh narkotike, e cila ka origjinën nga Lazarati, ndërkohë që janë ndaluar edhe mjaft persona të implikuar në transportimin e saj.